Mimrdes. Kamni pyetje për ju, sa prej jush jeni rritur në një familje të krishterë? Pra, keni lindur të krishterë jo në emër, se e di që disa prej jush gjatë kohës komunizmit, pra ju mund të jeni me origjinë katolik apo ortodox. Por sa prej jush jeni rritur në një familje të krishterë kur prindërit ju mësonin që nga familia për Krishtin? Mund të ngrini dorën. James. Po, vajzat e mia. Po, po. Disa. Janë disa. Unë për vete nuk jam rritur në një familje të krishterë. Prindërit mi nuk ishin besimtar. Edhe unë u bëra besimtar në moshën 18 vjeç. Dhe isha shumë i gëzuar. Edhe përpiqesha të bindja prindërit, duke i folur shumë, që ata duhet të bëshin besimtar. Edhe kaluan vite, me shumë përpjekje, edhe akoma nuk u bën besimtar. Edhe fillova të humbje shpresë në fakt, që duhet të bëshin besimtar. E një ditë ishim tek mama ime, me maman time, edhe kisha folur pak për Jezusin me të, edhe ajo ishte mbyllur fare si çdo herë tjetër për vite me radhë. Edhe mbajmën sepse i thash gruas, Gjulit, nuk ka shpresë për mamin. Nuk do të shpëtohet kur. E di që ndodhi të nesërmen. Kur them të nesërmen, pa egzagerim, të nesërmen, basi bisede me Gjulin, ajo në fakt u bë besimtare. Ktheu te Krishti. Dhe mendoj që ishte një çortim nga Perëndia. Domthonë që mos shiko njerëz, mos shiko as vetvetje për të shpëtuar njerëzit, por më shiko mua. Edhe fuqinë time mund të bëj si të doj. Edhe ndoshta duke menduar për familjen tuaj, mund të jenë prindërit, mund të jenë vëllezërit, motrat, mund të jenë fëmijët, mund të jenë shokët, shoqet, mund të jenë komshi. Pra, mund të mendoni për njerëzit që ndoshta keni ndarë ungjillin me ta, jeni lutur për ta, edhe akoma nuk ka asnjë shenjë që janë të ndërsuar. Mund të mendoni për ata person, mund të jetë edhe komshi, mund të jetë njerëzit në punë, shokët e klasës, dhe nuk kanë tërguar asë një shenjë që janë të ndërsuar. Edhe mund të duken të pa shpëtueshëm. Ndoshta edhe keni humbur shpresë që do të shpëtohen. Në fakt sot do të takojmë një personazh të tillë në Bibël. Nëse ka ekzistuar ndonjëherë në historinë e botës një njëri që nuk mund të shpëtohe, do t'ishe ky. E do të shohim një jetë të transformuar të Marku. Mund të hapni Bible të Marku 5:1-20, do të shohim, edhe do rrim këtu, kështë mund të lini Bible të hapur këtu. Dhe do të takojm këtë personazh. Në fakt, jo vetëm këtë personazh, por një personazh tjetër, më të rëndësishëm, por do të takojmë këtë personazh, edhe në fakt, ajo që do të shohim, është në këtë pasazh, do të shohim një shkëmbim midis Jezusit dhe këti njeriu. Dëshebujt nuk do të marrin pjesë në asë një element të historisë. Janë thjesht vëzhgues, po vëzhgojnë. Pra diskutimin edhe gjithçka që po ndodh, janë thjesht vëzhgues të kësaj ngjarje. Prandaj ju ftoj ju, edhe veten time, që të marrim pjesë në këtë skenë, ose në këtë histori. Pra të përdorim imagjinatën tonë, edhe të imagjinojmë se si do të ishte sikur të ishim ne bashkë me dëshepujt, duke parë këtë ngjarje. Pra këtë njëri, këtë personazh, edhe Jezusin.
Prandaj do të ndjekim këtë histori në Biblën tuaj me shpjegime edhe me imagjinatën tuaj. Por përpara se të kalojmë, edhe kjo është tema, duam të shohim jo këtë personazh, sigurisht në fund të fundit, por duam të shohim fuqinë shpëtuese të Jezu Krishtit. Dhe se si kjo na jep shpresë për shpëtimin e të pashpëtueshmëve. Nëse mund të kryejmë një fjalë. Atyre njerëzve që na duken sikur janë për te shpëtimit. Ato që kemi menduar tashmë. Tani, përpara se të kalojmë te ky pjesë, duhet të lidhim me pjesën e mëparshme me kapitullin 4. Edhe faktikisht, ndoshta nuk mund të shikoni detajet kësaj harte, por gjithë kjo ngjarje ndodh në Palestinë. Edhe në këtë pjesë të Palestinës, pra tek deti i Galilejës siç quhet. Dhe faktikisht, duke parë më nga afër, mund të shikoni detin e Galilejës, edhe do të qëndrohemi këtu për një moment. Tani shikoni këtë në vargun 4. Në kapitullin 4, vargu 1, shohim që janë në një anë të detit, janë diku këtu të afër Kapernaumit, diku këtu, edhe Jezusi është në vargu 1 të kapitullin 4, mund të shukojmë të, thot, pasaj nisi përsëri të japë mësim në breg të detit, janë në breg të detit, dhe pranë ti umblodh një turm aqe madhe, sa që a i hyri në barkë, dhe rinjët e ullër në det, dhe gjithë turme ishte në tokë buzë deti. Mund të imaginojmë këtë skenë, pra, janë a shumë njëre, sa që Jezus ishte ullër në barkë, edhe janë shumë njëre, atje duke dhe gjuar mësimin e ti. Tani, letë të kalojmë të këvargu 35. Kjo është shumë rëndësishme, që të kuptojmë pjesën tonë. Shikoni kapitullë 4, vargu 35. Thot, po ata dit, kur erdi mbrëmja, u tha atër, Jezus i është me dëshebujt, me turmen, edhe thot, dëshebujve, kalojmë me tanë. Pra letë të kalojmë nga kjo anë, në anën tjetër. Tani është, po thuaj se erësir, do kalojmë mes natës, pse? Mund të imaginojmë dëshebujt duke pyrë të vetën. Do lëm këtë turm, do kalojmë në anën tjetër të breg të detit. Pse? Në fakt, disa detaj që të kemi parësysh, sa për jush keni qenë tek liçeni i orit në Pokërdets. Edhe keni parësysh pak e shumë si përfaqen e liçenit. Pra, deti i Galilejës është në fakt një liçen, është gjysma e superfaqës liçenit në orë, pra nuk është shumë i madhë, por mund të imaginoni tani do shumë më mirë të keni më të qartë superfaqën e liçenit. Dhe Jezus do letë të kalojmë më tanë. Dhe dëshepujt, thot, në vargu 36, si nisën popullin, e morën me vete Jezusin, si që ishën në barkë, me ta ishin edhe disa barkët tjera të vogla. Dhe nisën, është e rësirë. Po kemi Gjonin, kemi Pietrin, edhe këta janë peshkatar, pra janë din mirë, sësi të lundrojnë, kanë jetuar gjithë jetën e tyre në këtë liçen. Pra din mirë sësi të kalojnë. Por, shikoni që farë ndodhë, dhe u bë, ose shpërtheu një furtun e madhe, në vargun 37, dhe valet përplasëshin bi bark, aqë sumë sa ajo mbush. Tani të imaginojmë si kur jemi aty në bark. Pra, edhe Gjoni, edhe Pietri janë të friksuar, mendojnë që do të vdesin. Edhe në fakt, gjitha këtë është, o këto janë disa pamjet të tjera për detin, kur ishëm atje si familje, kjo është liçeni, edhe Joshua, kur ishe 10 vjeç, dhe mund të shikoni
liqenin nga brapa në sfond, edhe sa e madhësht, pak e shumë. Dhe kjo është një fotografi nga fillimi I shekullit 20, të një barke, mund të ishte pak e shumë me këto për masa, pra barka që ku ishin. Edhe Rembrandti ka pikturuar, ka bërë këtë pikturë, duke menduar pikërisht për këtë skenë, që ne mund të imaginojnë, pra artë shikuesit mund të imaginojnë këtë skenë. Edhe, pra kjo në ndihmon për të parë, për të përjetuar frikën, për frikën që të ishtë, të jemi në një qenë me dalga, me era, edhe shumë e frikshme. Edhe shikoni që thotë, si reagojnë dishiblit, ose së parë si reagon Jezusi, thot, dhe ai, ndërkaq po flinte në kiq, mbi një rastek. Pra, imagjinoj këtë skenë, edhe shohim Jezusin, është po flet gjumë, në mes të stuhis. Kjo tregon, si njëri, sa I raskapitur ishte Jezusi nga gjithë shërbesë e ti, gjithë ditës, shumë ditë e më radhe, edhe natën në lutje, ishte raskapitur. Po nga nga hynore, ishte në kontrol. Nuk ishte frikaj, ishte I qetë. Dhe të shikojmë si reagojnë dëshejbujt. Thot, ata e zgjuan, edhe kjo është skena, ndoshtë nuk e shikoni mirë, se është pak e erët, por skena është ata janë duke zgjuar Jezusin. Edhe duke I qortuar Jezusin, thonë, mësues, a nuk shqetësohesh që ne po marrim fund? Është një qortim. Apo jo? Çfarë bën Jezusi? Ai fillon me qortime. Së pari, thot, ai si u ngrit, e qortoi erën. Dhe I foli detit. Tani erës duke edhe dagët, edhe a I fletë, qërton, edhe më një herë, thot pusho, fashitu, më një herë, era, pushoj, dhe u bë bunac e madhe. Pra qëtësi e madhe, më një herë. Dhe pas taj qërë bënë Jezusi, qërton dhe shepullit. Thot, pse jeni kaq frikacak? Si nuk keni besim, apo si jeni besim pak? Sa pak besim keni? Dhe ata I zuri një frikë e madhe dhe thoshin njëri tjetërit, val kush është ky që po I bindën edhe era, edhe deti, pra nuk kanë kuptuar koma kush është Jezusi. E din që është profet, e din që është mësues, por nuk e kuptojnë që është perëndi vetë. Tani kjo është një shenjë e qartë që ata kanë perëndin në varkë me vete, edhe prandaj kanë shumë frikë. Pra po fillojnë të shikojnë fuqinë madhështore të Jezu Krishtit. Edhe kjo është shumë e rëndësishme që të kuptojmë, kur kalojmë tek pjesë e sotme, që pak e gjatë por për të kuptuar këtë histori tani, sepse janë të lidhura, edhe mund të imaginojmë, jemi bashkë me dishepulli, pra kemi kaluar liçenin në mes të natës, pra filluam në mbrëmje, edhe kalojmë edhe mendohet të jetë në mëngjes, ndoshta 10 kilometra, pra lundrim gjatë natës në stuhi, jemi ne të lodhur, ndoshta po pyesim, pse kemi bërë gjithë të rrugë, pse kemi riskuar jetën tonë, çfarë po bëjmë këtu? Edhe thot në do të shohim në vargun 5. Në fakt, do të ndajmë këtë histori në 4 skena. 4 skena që të mund të kuptojmë pra si zhvillohet skena. Dhe le të lexojmë vargun 1. Dhe e rritën në bregun tjetër të detit në krainë e Gadarenasve. Pra, siç kemi parë në hartë, mendohet jetë në anën lindore të liçenit të detit. Dhe skena parë është mund të përshkruajmë në këtë mënyrë. Pra, do të shohim këtë person, do të mësojmë më shumë për këtë personazh për cilin kemi folur. Edhe të shohim jetën e tij të shkatëruar, pa shpresë,
Një njëri i pashpëtueshëm. Në fakt, ndërkohë që po vëzhgojmë Jezusin, po vëzhgojmë këtë njëri, mësojmë ca gjëra që dishepullët vetë nuk do të dinin, po mësojmë më vonë, thotë, dhe sapo Jezusi zbriti nga barka, më njëherë nga varezët, i doli për parë një njëri me një frymë të ndyrë. E në fakt, vargu 6 na jep më shumë detaje. Se mund të imaginojmë, jemi në varkë, po ofrohemi bregdetit. Dhe, çfarë shikojmë? Shikojmë në distancë, si pas vargu 6, thot tani kur e pa Jezusin prej së largu, ai u tur dhe ra për mbys për para ti. Pra, na duket duke bashkuar këto dy fakte, po vim afër bregdetit dhe po turet tek ne, po vrapon me shumë shpejtësi një njeri. Është një njeri i frikshëm. Lakëriç, shumë i frikshëm. Edhe sikur do të na vras, do të na bëj keq, nuk e dim. Vjen nga larg, por më njëherë në momentin kur ne arrim në bregdet, ai është aty. Sipas vargut 2 dhe vargut 6. Edhe fillojmë të shikojmë, të mësojmë më shumë për këtë njeri. Kush është ky njeri? Thotë nga varezët. Ishte një njeri që jetonte vetëm. Asë njeri nuk guzonte të jetonte me të. Në fakt, ishte një njëri tjetër i demonzuar, bashkë me të, për Marku fokusohet tek vetëm të ky njëri, por jeton në vareza. Edhe, në fakt, do të shohim këtë, mund të mbarojmë me këtë fotografi që kjo mendohet të jetë zona, edhe në kodër mund të ishin shpela që funksiononin si varezët. Edhe ky rinte në për varezët, sepse nuk mund të jetonte me njerëz. Njerëzit kishin frikë. Edhe vjen nga varezët, banonte në varezët, thotë, dhe kur kush kishte mundur ta lidhte, qoftë edhe me zinxhir. Ishte një njeri shumë i rrezikshëm, njerëzit donin të kontrollonin, edhe përpiqeshin her pas here. Pra tregohet çfarë që njerëzit vinin, edhe vinin prangët tek ai, përpishin të lidhni në ata, por gjithmon nga fuqie ti e binatyrshme, këpus të e zingjerë, gjithmon, thot shpesh, në vargun 4, shpesh e pra a kishin lidhur me pranga e zingjerë, pra gjithë një i këpus të e zingjerët, dhe thynë të prangat, dhe kur kush nuk e kishte bërë zot, do të za. Dhe thot gjithashtu, vazhdimisht, natën, dhe ditën në vargun 5, ishte në për male, në për vare, duke bërtitur dhe duke rahur vetën me gurë, ose mësak duke prerë vetën me gurë të mbretë. Pra, ky ishte njëri që nuk ishte shpresë fare. Ishte njëri që njerëzit në fakt vetëm donin të ishin qafe. Si ishte një rrezik, mund të kishte vriste ata. Edhe mund të imaginojmë që njerëzit nuk donin që të shpëtohe, nuk donin që të çlirohe nga gjendja e tij, thjesht donin që të largohe, të ishte qafe. Ishte krejtësisht pa shpresë, pra një monster. Edhe, në fakt, kur lexoj këtë, mendoj për një shok, tani është shok, por dikur ku ishim në Amerikë edhe kishim një komshi, edhe ishte një njëri shumë i fort, i frikshëm, ishte i fort i lajgjës, pra jepte një motori që ishte Harley Davidson, pra ishte tip i til, edhe në fillim kisha frikë të ndaja unë gjilin me ta. Se ishte, nuk ishte tamam në këtë kategori, për ishte një njëri që, se di, është ide e mirë të afrohem, të shkoj të flas me të për mëkatin e ti, mund të më bëj mua. Dhe pak e shumë e shikoj si një njëri, pra i nevërkosur, pra i me nat, i fort, dhe ishte me trup të madhë, dhe me
lavdi Zotit dhe me hirën e Zotit, me ndimin e ti, morë guzim, edhe ndavë unë lidhë me të. Dhe pak më vonë, ai vendosi të bëhe ndjekës i Jezu Krishtit. Dhe unë mendoj që shpesh kemi njerëz të tillë në jetën tonë. Mund të jetë një komshi që është kokë fort, nuk të dëgjon, nuk mund të flasësh me të, mund të jetë shefi në punë, mund të jetë një profesor, një mësues në shkollë. Shpesh për ne janë politikanët. Nuk duam që të shpëtohen, ndoshta. Disa kanë këtë, nuk duan të mirën e tyre, se janë pa shpresë, janë shumë të këqij. Pak e shumë si ky njeri. Edhe besoj që duhet të shohim njerëz. Pra po mësojmë këtu që Jezusi të tjerë shikojnë këtë njeri si një humbje kohe. Nuk duam të ja dim fare për këtë. Por Jezusi ka një pamje tjetër për këtë. Ka një kuptim tjetër për këtë person. Të tjerë thonë, a, shumë i kohë, Jezus dhe jo, ky është me shumë vlerë. Është një njëri që duhet shpëtuar. Edhe prandaj, mendoj për ne, një zbatim për ne është të mendojmë ndryshe për njërës. Të mos shikojmë nga në njërzore, por të shikojmë njërës, ndoshe kur, edhe kur kemi inat, edhe kur janë të bezdishëm, të shikojmë ata si me vlerë. Janë njerëz që duan, që kanë nevojë për shpëtimin. Pra kjo është shkenja e parë. Shohim këtë personazh, mësojmë për këtë personazh të pashpëtueshëm. Tani le të kalojmë tek skena e dytë. Kur ai takohet me Jezusin, tani fillon aksionin, pra aksioni, veprimi, takimi zhvillohet në përpara syve tanë. Dhe të shojmë, në fakt fillon në vargjet 1 dhe 2, dhe si shtamë, pra i më njëherë turë të Jezusi, edhe në momentin kur Jezusi dhe ne zbresim nga barka, aty është si fillim ndoshta, duke vrapur drejt nesh, nuk kupton kush është ky. Thjesht shikon njerëz aty dhe do të vras, do të bëj keq. Kur në momentin, në vargun 6, shikoni, në momentin kur ai afrohet me Jezusin, atëherë kupton kush është. Edhe si reagon. Në fillim për të vrarë, pastaj çfarë bën ky, që është i fuqishëm. Thot, ra përmbys përpara ti, vargu 6. Pra shohim këtë njëri të frikshëm, do ta bëj keq, edhe ra përmbys. Sikur po adhuron Jezusin. Sepse ky kupton, ose mund të themi frymëndyrë që është brenda ti kupton se kush është ky. Dhe thot, në vargun 7 dhe me një britëm të madhe tha, çka midis meje dhe te o Jezus, biri Perëndis më të lartë, unë të përgjërohem në emrin e Perëndis, mos më mundo. Në fakt, tek Luka 8, pasazhi paralel, Luka 8:31 thot, lutnin, duke folur për më shumë se një frym të ndyrë, të mos i dhuronte të shkonin në humner, pra që mund t'i refrohet burgu shpirtëror për demonet. Që, pra kjo kuptonte me fjalë, kjo frymën ndyrë kuptonte që Jezusi kishte autoritet për të quar më njëherë në humner ose në burgun shpirtëror, kur do të ndëshkohen frymrat të këqija. Dhe më njëherë shikojmë që kjo frymë kupton autoritetin e Jezusit. Le të vazhdojmë duke kuptuar më shumë për këtë. Thotë, sepse ai kishte thënë, pra Jezusi kishte thënë, frymë ndyrë, dil prej këtij njeriu. Jezusi kuptonte më njëherë që ky kishte një frymë të ndyrë. Pra dinte gjithçka për këtë. Po jo vetëm kaq. Thot, atëherë Jezusi e pyeti vargu 9, si ke emrin? Tani nuk është një shkëmbim, është një bisedë, jo midis njerëzit dhe Jezusit, por frymës ose frymrave dhe Jezusit. Janë frymat që po flasin.
permes Jezusi demonët që janë brenda, më falë, janë brenda këti njeriu po flasin me Jezusin. Por është interesante, pse Jezusi thotë kështu? Si quhesh duke drejtuar demonit? Si quhesh? Ai di tashmë që ka një frymë, di tashmë që gjithçka për këtë njeri, po thotë si quhesh, si ke emrin? Dhe ai u përgjigj duke thënë, unë quhem legion, sepse jemi shumë. Një legion do të ishte një grup ushtarësh prej rreth 5-6 mijë ushtarësh. Pra një grup shumë i madh. Edhe dishepujt, ne jemi aty duke dëgjuar këtë. Jezusi di, ne nuk e dim çfarë po ndodh. Thjesht po vëzhgojmë. Shohim këtë njeri të frikshëm, patjetër ka diçka që nuk shkon me këtë. Mësojmë që është mbushur, është ngutruar nga jo vetëm një frum e keqe, por një legion. Nuk e dim sa shumë, por janë shumë. Edhe kjo është shumë e habiqme. Pra ky ka kaq shumë demonë brenda ti? Wow. Ok, le të vazhdojmë. Dhe i luti me të madhe dhe që ai të mos i përzinte nga krahina. Pra, fruma kërkon të Jezusit, mos na dhe bo nga krahina, duhem të rrim tu. E kuptojnë që duhet të marrin le nga Jezusi, ai është mbreti i gjithçkaje, është krijues i gjithçkaje, dhe duhet të kërkojnë leje ati. Thot tani aty, një brin, në brin të malit, ishte një tuf e madhe derësh që kulose. Nga kjo fakt e din që besojmë që nuk do të ishin judejt praktikant, sepse judejt nuk do të ishin duke kulotër derët. Edhe mund të ishin pagan. Thot, atëherë gjithë demonet, pra tani të gjithë po flasin, duke thënë, na dërgo të derët, që të hymë tek ata. Edhe kjo pjesë është e çuditshme. Le të vazhdojmë. Kjo është pjesë e fundit në këtë skenë. Dhe Jezusi më një herë u lejoi atyre, atëherë frymat e ndyra u hodh poshtë, më fal, frymat e ndyra pasi dolën nga njeriu, hynë te dera dhe tufa u hodh poshtë, mund të imagjinojmë në këtë skenë, pra tufa e derave janë, mund të ndiku këtu, edhe vrapojnë poshtë, nga grëminën e det, ishin afro 2,000 krerë, dhe aty mbytën e det. Dhe kjo është shumë e qëdishme. Pse i lejoj Jezusi që kjo të ndolte? Qar vlerë kishte? Që të shkatëroshin, ka shumë dera. Tani, Marku nuk nga thot, nuk e dim pse. Por duke me nduar, kjo mund të jetë një përgjigje e mundshme, pra duke kuptuar që kjo ishte për dishepujt, të kuptonin sa shumë demona ishin brenda këtij njeriu, sa që edhe sa shumë fuqi shkatëruese kishin që të shkatëroheshin 2,000 dera. Edhe në mënyrë se si Marku tregon, ne shohim jo vetëm një veprim. Për si që mund të imaginojmë, 2,000 dera, pra do t'i kalon të pak ko që të gjithë të mbytëshin. Pra, ne shikojmë njëri pas tjetëri duke mbytër në detë, duke vdekur, duke ngordhur. Dhe Jezusi po të rgonë me këtë veprim, të pak të ndim të, pra fuqin shkatëruese e këtyre demonëve. Edhe kjo është shumë rëndësishme për pjesën tjetër. Tani, mund të pyesim, këtë, pse hargjohet kaq shumë? Kjo është një hargjim, apo jo? Pra, hargjohen, kemi kaluar gjithë natën, jemi të lodhur, kemi kaluar gjithë natën për të vajtur në këtë vend, për të takuar këtë njeri, tani shohim 2,000 dera duke ngordhur për një njeri, mund të themi pse një hargjim kaq të madh për një njëri.
pse hargjohen kaq shumë. Nëse do të kishit një familjar, një person në familjen tuaj që do të ishte sëmur me një sëmundje shumë të rënd, por që mund të shërohet, po do të ishte një kosto e lartë. A do të shisni gjithë shpinë, makinën, gjithçka që kishit për të shpëtuar djalin, vajzën, babin, mamin? A do të vlente? Për një njëri, për të shpëtuar gjithë leket edhe të merrni borxhe, do të vlente. Edhe perëndi e bën këtë. Në fakt, sa shumë harxhon ai? Harxhon birën e ti, pra shpenzon dhuratën e ti më të madhe për ne, për duke na dhënë një sakrificë të madhe për shpëtimin e njerëzve. Edhe për zbatim për ne, a jemi gati të harxojmë energjinë, kohën, të sakrifikojmë për shpëtimin e njerëzve? Sa shumë sakrifikojmë, sa shumë harxojmë që një njëri të shpëtohet? Kur shikoj vetë vetëm të them hapër, shikoj sa ko pratës jam. Sa pak japë për shpëtimin e njërzve. Por këtu shohim tek Zoti ju, tek Jezu Krishti, pra një harxhim, pra ai harxhon shumë për të shpëtuar një njëri edhe që njerëzit të kuptojnë sa e vlefshme është një njeri. Okay, le të kalojmë tek skena e tretë. 14:17. Shumë shpejt, shikojmë në këtë skenë të tretë reagimin e vendasve. Thot, atëherë ata që i kolotnin derat, morën artin dhe i përhapin lajmin në qytete, në përfshatra, dhe njerëzit erdhen për dhe parë, çfarë kishte ndodhur? Pra thonë, shkojnë në përvënë dhe thonë, hajde, të shikoni, qarë këndodhe me këtë njëri? Edhe vinë, shumë njërës. Kur erdhen 15 të Jezusi, panë të demonizuarin, ata që kishe pasur legionin, ullër të veshur dhe me mëndje në regu. Letë imaginojmë këtë skenë. Pra, kemi parë një njëri të frikshëm, pa kontrol fare, pa shpres fare, tani është si një njëri zakonshëm. Inteligent, i arsyshëm, krejtësisht të transformuar. Edhe reagimi i këtyre që shohin këtë, thot, vargu 15, dhe patën frikë. Pse patën frikë? Patën frikë nga demonët që kishin dalë, nga kjo njëri, që ishin, nuk e dim ku, nuk e dinin ku, ku kishin bajtër këta, demonët. Patën frikë, nga Jezusi, ndosha, vazhdojmë, 16, dhe ata që kishin parë në gjarën u tërguan atyre, se çfarë i kishte në gjarë, të demonizuarit, dhe në lidhje me derët. Dhe çfarë kërkojnë këta? Atëherë, ata filluan të lutën Jezusit, që të shpëtoheshin edhe ata. Që Jezusi të bënte po të njëtë në gjë me ata. Të ndimonte ata. Jo, që të largohe nga krahine e tyre. Kjo është shumë e trishushme. Pra, sapo kam parë një mrekulli, një njëri të transformuar, edhe nuk duan të din fare për Jezusin. Duan që të largohet me dishepujt. Edhe faktikisht, duke menduar për këtë, kam kuptuar që Jezusi po zbulon ata që është në zemrën e këtyre. Që faktikisht, si ky i demonizuar, pra kur shikonin të njëri të demonizuar, që shikonin? Një njëri kretësisht të kontroluar nga forcët të erëta, nga mëkati. Si shikojnë vetë vetëm? Të lirë, të mirë. Po faktikisht, Jezusi po tregon që këta janë po aq sklavër, sa ishte kjo. Sklavër të paras. Perëndia e tyre ishte paraja. Pra,
Kjo ishte frike e tyre, që Jezusi do të prishte punën e tyre. Tani kam dekur 2000 dera, imagjinoni I vlerën e 2000 derave. Nëse vazhdon ai, çfarë mund të ndodhë? Po, shkatron ekonominë tonë. Nuk kuptojnë fare nevojën e tyre. Dhe duhet të them këtë, ndoshta dikush është këtu që mendon në këtë mënyrë, por jam njëri I mirë. Edhe faktikisht, sipas Biblës, çdo njeri është një skllav. Sklavi mëkatit. Ndoshta jo një sklavi një mëkati shumë të dukshëm, por janë mëkatet tile që na kontrollon. Jezusi erdhi për të na çliruar, për të na shpëtuar. Edhe le të shohim në fund këtu, shpejt e shpejt, skenën e katërt, nga vargu 18 deri në 20. Pra, jetën e transformuar të këtij njeriu. Vargu 18, kur ai po hipte në bark, pra Jezusi, edhe le të kuptojmë këta, pra kaluam gjithë natën, ndruam gjithë natën, arritëm ndoshta në mëngjes, edhe bëm këtë, erdhën njerëz, edhe tani po ikim. Sa njerëz u shpëtuan? Ne erdhëm, bëm gjithë të punë për sa veta? Sa veta? Një. Edhe po ktheheshim, po kalojmë nga kjo anë, prapë në anën tjetër, vargu 21 na thotë te kur Jezusi kaloi përsëri në bregun tjetër. Pra vetëm për atë ditë ishim. Edhe thotë ai po hipte në bark, pra Jezusi, dhe ai që kishte qen I demonizuar, I lute që të mund të rinte me ta. Ai tha, "Duhet të rri me ju." Me ty, Jezusin, du të rri me dëshepull, jam dëshepull tani. Pra, edhe a I vetë u shpëtua. Jo vetëm që u qëllua nga demone, por u shpëtua. Donte të ishte me dëshepullit. Por shikoni që fa thot Jezusi. Jezusa nuk e lejoj. Jo, nuk mund të vishme ne. Madhi tha, shko në shpinë tënde. Te të tyt dhe të rgo atyre, sa bëri Zoti. Dhe si pati mëshirë për ty. Dhe thot në vargu 20, dhe a I shkoj dhe nisi të shpal në për Dekapoli, përsa I kishte bërë Jezusi, dhe të gjithë u mrekulluan, ose u mrekulloheshin, pra nga dëshmi e ti. Dhe kjo është një jetë e transformuar. Pra njerëzit që kishin parë, vendesit që kishin parë, të njëri të transformuar, nuk donin të dinin. Por Jezusi prap dërgoj këtë tek njerëzit të ti. Pra ju këthu në qytetin e ti, në fshatin e ti, filloj të tërgonte, pra për jetën e ti të transformuar dhe nuk mund të mohonin, shikonin ndryshimin. Edhe mendoj si zbatim, ne duhet të lutemi, duhet të lutemi për vetën tonë, edhe për njerëz të tjera, për njerëz, pra për një jetë të transformuar. Besoj që keni dëgjuar për John Newton, John Newton, ne këndojmë këngën e ti, Here Man Isham, Amazing Grace në anglisht, dhe a ishte një njëri I pashpëtueshëm. Ishte një njëri shumë I keqë. Njerëzit nuk ishin shpresë për të, por Zoti I shpëtoi. Edhe kjo ka ndodhur para më shumë se 200 vjetësh tani. Edhe jeta e tij vazhdon të ketë ndikim tek ne. Tek shumë mira njerëz në botë. Pra një jetë e transformuar është një mjet I fuqishëm në duart e Perëndisë. Dhe prandaj duhet të mbaroj me këtë ide. Mendo pak për babin tënd. Mendo pak për babin që është kokë fort. Disa prej jush, si punë e babi tim. Ai do jetën e ti si që do ai, nuk do të di fare për Perëndin, është ateist. Mendo pak për babin tënd. Ju që keni një bab, një atë që është nuk ka dëshirë fare për të gjuar Ungjillin. Mendo pak për mamin, do të thotë mamin tënd. Beson në Perëndin, po është njëri I mirë. Nuk kupton nevojën e saj për Jezusin. Mendo pak për fëmijët, për komshiun, për shokët, shoqet.
edhe sa e vështirë na duket që këta të shpëtohen. Tani, le të kthejmë syt, te Jezusi. Të shikojmë fuqinë e ti, si Zotin një shpëtimtar. Të shikojmë sovranitetin ti mbi gjithçka, mbi gjithë universin, mbi zemrat e njerëzve. Mendoj thellë për fuqinë e ti shpëtuese. Që nëse ai do, do të shpëtohen njerëz. Kjo na jep shpresë, të lutemi të vazhdojmë të lutemi çdo ditë për ata që janë rreth nesh. Për familjen, të pash njerëz në familje që nuk janë shpëtuar, për shokët, shoqet, për komshit. Dhe letë lutemi me këmbgulli për këta që deri tani kanë refuzuar Krishtin. Dhe letë të gëzohemi në fuqin e Zotit tonë. Edhe për sakrificën e ti, që ai bën pikërisht këtë, kërkon një njëri, bën një shpenzim të madhë për të shpëtuar një njëri. Dhe letë ndjekim shumën e ti. Të kërkojmë njërez. Le të lutëmi së bashku. Të falënderojmë atë, të falënderojmë o Zotë Jezus për sakrificën, për dashurin, që me dhe vërtet, ti ke hargjuar shumë për të na shpëtuar ne. Ke bërë një sakrificë, ke paguar një çmim që nuk mund të arrim të kuptojmë kur. Dhe prandaj të falënderojmë për dashurinë tënde, kaq të madhe. Dhe të falënderojmë që ashtu siç ishte me këtë njeri, ti na kërkove. Kur ne ishim larg, ti erdhe për të na shpëtuar. Edhe prandaj jemi këtu, është krejtësisht për hirin tënd. Të falënderojmë që vazhdon të bësh këtë. Edhe që ti na përdor neve në arritjen e njerëzve. Na jep shpresë, na forco besimin ton, pra të shikojmë ty, të kemi syt tan tek ti, që ti do të shpëtosh. Na mëso se si të vazhdojmë në lutje, të këmgullim në lutje, edhe të marim pjesë, të sakrifikojmë edhe ne, të rrim njërës. Na bëj si Jezu Krishti, si shpëtimtari në rritin i njërësve, na përdor për lavdin të ndë. Gjithashtu duhem të lutemi për Robin, ndërkohë që është shumë sëmuar, lutemi për shërimin e ti, edhe që qaj të kthehet sa më shumë, sa më shpet tek puna dhe tek të gjithë përgjithësi që ka edhe të marë pjesë këtu në kishën dhe koqë është këtu në Shqipëri. Të falënderojmë për atë edhe për familjet, për pamelen, për qunat. Dhe për gjithë pjesën tjetër të ditës o atë na përdor, duam të jemi një mjet dhe duar të tua për ladin tante. Në emrin e Birit të lutemi. Amen.